Mëkatet e verbojnë vizionin e zemrës. Mëkatet e verbojnë zemrën përkundër fakteve të qarta, e fikin dritën e saj, zënë rrugën e dijes dhe fshehin burimet e udhëzimit. Kur Imam Maliku pa aftësi të shumta te Shafiu i tha: "Po shoh që Allahu ka hedhur dritë mbi ty, kështu që mos e fik atë me errësirën e mëkatit." Kjo dritë vazhdon të fiket e të zbehet dhe errësira e mëkatit fillon e forcohet, derisa zemra bëhet si në ata pahon. Sa e sa të humbur kanë rënë në të e nuk e kanë parë. Sa e rrallë është siguria e sa e shpejt katastrofa. Më pas, kjo errësirë forcohet, rrjedh nga zemra drejt gjymtyrëve. Zemra mbulohet me të zezë sipas forcës dhe shpejtësisë së shumë fishimit të kësaj errësire. Nëse është gjatë vdekjes, do të duket në barzah kur varri të mbushet me errësirë. Për këtë, profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: "Këto varre mbushen me errësirë për banorët e tyre dhe Allahu i ndriçon me përshëndetjen time salavatin mbi ta." Kur të vijë dita e kthimit dhe tubimi i robërve, këtyre fytyrat do të ngrihen mbi të tjerët dhe do të shikohen nga të gjithë, derisa të bëhen të zeza si të ngjilli i shuar. Ah, çfarë dënimi! Ai nuk krahasohet me kënaqësitë e dynjas nga fillimi e deri në fund të saj, e jo më të krahasohet me pjesën e jetës së lëmë për gjysmë, për një njeriu të lodhur, të pashpresë e që tashmë nuk i duket gjë tjetër vetëm si një orë në ëndër.